Pas zgjedhjeve parlamentare të 28 dhjetorit dhe fitores së lëvizjes vetëvendosje, u krijua bindja se Kosova po hynte në një situatë më stabile politike pas një ngërçi që kishte zgjatur me muaj të tërë. Megjithatë, siç ishte edhe në legjislaturën e kaluar, duket se procesi i konstituimit të kuvendit mund të përballet sërish me vështirësi dhe se situata mund të mos jetë lehtësisht e kalueshme edhe për partinë fituese atë të Albin Kurtit. Nëse këtë herë nuk ka pengesa në zgjedhjen e kryetarit të kuvendit, ngërçi mund të zhvendoset tek zgjedhja nën kryetarin nga radhët e komunitetit serb. Pas ankesave të paraqitura nga lista serbe lidhur me zgjedhjen e Nenad Rashit si nën kryetar, gjykata kushtetuese është duke i shqyrtuar pretendimet për shkelje kushtetuese. Kësaj, kushtetuesja ende s'ka pasur një përgjigje përfundimtare për këto ankesa. Për këtë çështje pritet një akt gjykim që do të sqarojë nëse kjo pozitë duhet t'i takojë me patjetër listës serbe apo mund të bëhet nga Rashiqi. Pas 2 dështimeve për formimin e qeverisë, kuvendi u shpërnda dhe u shpallën zgjedhje të reja, në të cilat VV i fitoi sërish duke marrë 49.35% të votave.